Gjësysh, më kom me familje. Dita shkon një 100 euro, po. 100 euro dita, nëse qëndron tash sa the ti dikun 8 ditë ishte kjo? 8 ditë, 800 euro. Ka gja, ha? Po. Javlen. Po, sigurisht që po. Është veni yt, njerëzit tu, javlen. Më shku në Turqi duhet 1.300.000 euro. Po? Apo kupton? Po? E vajza jeme me 2 djemt, i ka pagu 3.000 euro më shku në Turqi për 10 ditë. Dhe ti thua që këtu është më lirë, çmimet më të arsyeshme? Kuptohet. Në cili vend kime shku? Dhe që tash ma shumë e kom preferu Shëngjinin, kom qenë në Ulqin edhe në Villepoj, po mu Shëngjini ma shumë pëlqen edhe shoqës ashtu. Po. Ka kanë zonë shoqëni, kem zonë atje shoqëni të Shqipërisë. E kështu që. Tash vitet e fundit zakonisht po shkon në Shëngjin, a? Po. Zotri, faleminderit që ka ndajte me ne, përshëndes. Kalofshi mirë, ditë mirë.